Përshëndetje nxënës, do të flasim sot për blogun, ose ndryshe platforma juaj personale, ku mund të organizoni një faqe me informacione të cilat ju doni që të tjerët i shohin. Blog, apo shkurtimi saj nga weblog, është një faqe e ngjashme me faqet e website, në të cilat pasi kemi vendosur mbi një temë të caktuar, ku do të shfaqim informacione të ndryshme, fillojmë e zhvillojmë këtë duke postuar në mënyrë të vazhduar informacione në faqen tonë të blogut. Të postosh në një faqe blogu në fakt kërkon një punë të madhe, sepse duhet të gjenden informacionet më të reja, informacione interesante, të cilat duhet të jepe në mënyrë më të mirë të mundshme, në mënyrë të rregullt, duke bashkangjitur aty edhe imazhe apo video të ndryshme. Mënyra se si organizohet puna e faqes së një blogu është diçka që e bëjnë ndoshta disa autor një herësh apo vetëm një individ i cili duhet të organizojë të gjithë faqen e blogut për të bashkërenduar në mënyrë sa më të rregullt dhe sa më interesante të gjitha materialet që do të shfaqen në këtë faqe blogu. Gjithashtu, është e rëndësishme komunikimi me ndjekësit që do të kemi në faqen tonë. Gjatë gjithë kohës, mbajtësit e një blogu janë në kontakt me ndjekësit e tyre në mënyra të ndryshme. Për shembull, duke bërë her pas here biseda live me ndjekësit e tyre në mënyrë që të marrin një feedback të menjëhershëm se sa pëlqehet faqja e tyre, se sa ndiqen postimet e tyre, apo se sa biseda interesante mund të hapen në lidhje me postimet që ata kanë bërë në faqen e blogut. Gjithashtu, bashkëpunimi me faqe të ndryshme për të njëjtat interesa apo për të njëjtat temë, bën që një faqe blogu të jetë e suksesshme. Nga ana tjetër, në një faqe të caktuar blogu mund të bëhen bashkangjitje edhe linke të ndryshme. Në këtë mënyrë, individët që ndjekin këtë faqe kanë mundësi që të kanalizohen në faqe të tjera dhe të marrin informacione më të detajuara lidhur me interesat e tyre. Ka programe të ndryshme të cilat na ndihmojnë gjithmonë më shumë dhe na e bëjnë gjithmonë më të lehtë organizimin e një faqe blogu. Nëse më herët duhej që të kishim njohuri më të mira në teknologjinë e informacionit, pra në lidhje me gjuhët e programimit për të programuar një website apo një faqe blogu, tashmë është më e lehtë me programet e grupit open source të cilat mund të hapen pa tarifa nga interneti, mund të shkarkohen apo mund të punojmë ne aty online. Disa nga këto programe janë Blog Forever, WordPress, Overblog, Blogger apo Kanal Blog. Në të gjithë këto programe ne kemi mundësi të punojmë me shablone të gatshme, pra me templates, të cilat na lehtësojnë punën e ndërtimit të faqes së blogut tonë. Kemi zgjedhur të tregojmë mënyrën e punimit të një faqe blogu nëpërmjet platformës apo programit Blogger. Duke kërkuar në motorin e kërkimit, neve hapim faqen përkatëse të programit Blogger dhe fillojmë të ndërtojmë faqen tonë. Së pari, klikojmë mbi komandën Create Your Blog, e cila na lejon fillimin e ndërtimit të faqes. Duhet të regjistrohemi nëpërmjet një adrese elektronike, pra emailet që ne kemi duhet i vendosim në mënyrë që të krijojmë akauntin ton, pra llogarinë tonë në këtë program, që të vazhdojmë punën me ndërtimin e faqes. Pasi jemi loguar, ne do të kalojmë në plotësimin e fushave të detyruara që programi na ka lejuar të plotësojmë, në mënyrë që të japim të gjitha të dhënat e mundshme për blogun tonë. Si për shembull, emri apo titulli i blogut, në rastin konkret, online learning, një nga mënyrat më të reja që është e domosdoshme në kohën tonë. Dhe më pas, neve vendosim fillimin e emërtimit të adresës unike URL që do të krijohet në momentin që ne do të mbyllim të gjitha fushat e detyruara për të dhënat e blogut që do të krijojmë. Kur ndodhemi në faqen kryesore të platformës pra të programit blog, shohim që ka disa komanda të ndryshme me të cilat ne do të punojmë për të pasuruar dhe për të filluar më tej postimin e faqes tonë. Një nga komandat që ka të bëjë me postimet, neve vendosim aty postimet e blogut tonë, gjithmonë duke ju referuar temës që kemi zgjedhur të trajtojmë në vazhdimësi. Më tej, na duhet një shablon i gatshëm nëpërmjet komandës theme ose sfondi,
i cili na lejon, pra komanda na lejon, që ne të zgjedhim ndërmjet template-eve, pra shabloneve të gatshme që ofron programi, mbi të cilat ne punojmë ose përpunojmë informacionin që gjenden aty dhe në këtë mënyrë fillojmë organizimin e materialeve që do të shpërndahen në faqen tonë, materiale të shkruara, imazhet apo videot që do të bashkangjiten. Në komandat e tjera, si që thamë, është komanda post dhe ajo që ne kemi parasysh besoj të gjithë nëse kemi ndjekur qoftë edhe një herë një blog të caktuar apo dhe rrjetet të ndryshme sociale, postimet që bëhen në një faqe blogu në fakt kanë një rend të kundër kronologjik, që do të thotë se postimet më të reja janë ato që shfaqen të parat dhe postimet më të vjetra duhet të kërkojnë në të gjithë faqen e blogut që ne jemi duke ndërtuar. Si që shojmë nga grafika që kemi vendosur, vetëm për të krijuar edhe më mirë idenë se si renditen postimet, në shohim që ato vinë në rend kronologjik të kundërt, pra postimi më i fundit ka qenë në vitin 2016 dhe postimet më të hershme i takojnë viteve të tjera. Kjo bëhet që individet që ndjekin blogun ton të shojnë me njerë materialet e reja që janë postuar aty, pra të shojnë interesat më të reja që duan të ndjekin. Dhe si që thamë pra, rendi është i kundër kronologjik në postimet e një faqe blogu, nërsa postimet në varësi të mbajtësit të faqes e blogut zgjidhen të jenë të hapura, pra për të gjithë publikun, apo për një grup të caktuar ndjekësish. Nga ana tjetër, komentet që lihen pas çdo postimi të blogut në imazhet e paraqitura aty, apo në shkrimet e ndryshme, nga mbajtësi i blogut mund të vendosen që disa prej komenteve të blokohen, pra të mos shfaqen. Këto janë rastet kur komentuesit mund të zgjedhin të përdorin një fjalor jo të përshtatshëm. Nga ana tjetër, siç thamë edhe më herët, blogeri, pra mbajtësi i faqes së blogut, mund të ketë një komunikim interaktiv dhe në këtë mënyrë merr një feedback, pra merr një përgjigje të menjëhershme se si po e ndjekin të tjerët blogimin e tij dhe materialet që ai shfaq. Gjithashtu, mbajtësi i blogut, si që thamë edhe më lartë, jo vetëm që mund të kontrolloj mesazhet dhe komentet që postohen, por edhe listën e ndjekësve, që do të thotë se komentues të papërshtatshëm apo akauntet të caktuara mund të hiqen nga blogeri. Nga ana tjetër, skedarët e RSS, të cile do t'i shohim edhe në leksionin në vazhdim, janë një mënyrë shumë e mirë që blogerët të kenë një faqe sa më të ndjekur. Duke përdorur skedarët RSS, ndjekësit e blogut lajmërohen me njëherë kur në atë faqe ka postime të reja. Pra në këtë mënyrë, komunikimi është gjithmonë dhe më i afër dhe më interaktiv me ndjekësit e faqes. Si që thamë edhe më herët, linket janë një mënyrë tjetër që faqa të jetë më interesante, më ndjekur, por edhe më informuese, duke bërë kalimin nga faqa përkatëse në faqet e tjera që komentuesit dhe ndjekësit e faqes të kenë mundësi të marrin sa më shumë informacione në kanalet të ndryshme informacioni në internet. Unë kam zgjedhur të paraqes disa nga blogjet më të mira, të cilësuara më të mira dhe më të ndjekura gjatë vitit 2020, pikërisht për adoleshentët, pikërisht për moshën tuaj. Your Teen Magazine for Parents. Në fakt, kjo është një faqe blogu e cila ofron këshilla të vazhdueshme dhe biseda të vazhdueshme me prindrit që janë duke rritur fëmijët që janë adoleshent. Teen Speak është një faqe blogu e mbajtur më së shumti nga vetë adoleshentët të cilët mund të diskutojnë dhe të shkëmbejnë aty sugjerime dhe biseda që kanë të bëjnë me aktivitetet të ndryshme kulturore, sportive, artistike dhe shkollore. The Teenager Today Magazine është blogu i mbajtur nga revista e vetme indiane e cila i dedikohet e gjitha adoleshentëve. The Sea of Shoes është një blog në të cilin vetë adoleshentët mund të shkëmbejnë aty biseda dhe sugjerime të ndryshme për modën, për veshjet, udhëtime e të tjera me radhë. Dhe këto ishin të gjitha informacionet bazë për blogimin dhe blogerët. Do të shihemi bashkë edhe në leksionet e tjera.